nuk do të preket asgjë. Të gjitha ato kolonat, të gjitha ato parullat që thot Fatosi që i ka merak, po unë i kam edhe më merak se jam marrë shumë edhe me filme dokumentar, nuk do t'jenë. Pra, do të punohen në efekte speciale që quhen VHF, sepse ndërhyrja që këta kanë parashikuar dhe që unë uroj që qeveria të çojë përpara, është shumë e pjesshme, që do të thotë një karakoll, këtë komandën që ja kanë mbyllur ato zgavret e çara, këtë dhomën e takimit, dhe do të vejnë vetëm parmakët në një kat. Që ne pastaj në efekte speciale do t'i bëjmë në të 4 katet. Pra do punohet në sistemin digjital, vetëm për të krijuar skenat e mëdha ku do të duket burgu i tëri. Pjesa tjetër do të jetë krejtësisht pjesë fiction, që do ndërtojmë ne. Por duke pasur si sfond, spaqin pa prekur dhe pa dëmtuar asgjë. Zotja Jazja, do të çmontohen këto pas xhirimeve? Ato që ne do të ndërtojmë ekstra, A premtoni që do t'i çmontoni në fund? Ato që ne do të ndërtojmë ekstra për filmin, do t'jenë krejtësisht zmontueshme materiale skenografike. Për shembull, shoqi ministri Gonxhe është tërhequr nga Tarraca, mas super, thot nuk do ta bëjmë Tarracën. Ne do ta ndërtojmë Tarracën me mjete skenografike dhe do ta zmontojmë, do ta lëmë ashtu siç është sot. Ato rrënohet e gurëve, le të jetë ashtu. Pra, gjithçka do bëhet në efekte speciale.